Usaid ibnul Hudejri. Ata, ëngjëjt të dëgjonin ty, o Usaid, Muhamedi alayhis salam. Djaloshi Mekas, Musab ibn Umejri, kaloi në Yathrib, Medin, me delegacionin e parë misionar që e një historia islame. A ishte vendosur te Esad ibn Zurareja, njëri nga paria e fisit Hazreç. Në shtëpinë e tij, ai gjeti një vend strehim për vete dhe filloi të përhap thirrjen në rrugt të Allahut dhe t'i lajmëroi ata se Muhamedi alayhis salam ishte i dërguar i Allahut. Të rinjtë e Yathribit zunë të shkojnë me të madhe në tupimet e thirrjeve në fen islame, të organizuara nga djaloshi Musab ibn Umejr. Ëmbëlsinë e fjalëve të tij, sqarimin e fjalimit të tij, madhështinë e vetive të mira, bukurinë e besimit, imanit që shkëlqente nga fytyra e tij e pashme dhe e bukur, ata i përcollën me entuziazëm. Mbi të gjitha tek ai i tërhiqte një gjë tjetër, e ai ishte Kurani, që ua lexonte dhe ua komentonte ko pas kohe. Ca nga ajetet e tij të qarta, me zërin e tij melodik plot të dëmshuri dhe me shqiptimin e tij në mënyrë magjepsëse, ai zbuste zemrat mizore dhe atyre u shkonin lotët në mënyrë spontane. Njerëzit nuk shpërndaheshin pa e pranuar fen islame dhe u bashkoheshin radhëve të besimtarve të mirëfill. Një dit, Esad ibn Zurareja doli me mysafirin e tij të thirrjes në fen islame, Musab ibn Umejrin, për të takuar një grup nga fisi Beni Abdul Eshel dhe i fton ata në fen islame. Ata të dy hynë në një kopësht të Beni Abdul Eshelit dhe ulën të kroi i ti ëmbël në nënhijen e hurmës. Për rreth Musabit, u tubua një grup që tashmë kishte pranuar fen islame dhe ca personat të tjerë që dëshironin të dëgjojnë për fen islame. A i zuri t'i ftoj në fene drejt dhe t'i paralajmëroi për lajme të gëzuara. Njerëzit e përcillin atë me vëmendje të theksuar dhe nga madhështia e fjalëve të tij mbetën pa fjalë. Më pas erdhi personi që kishte njoftuar Usaid ibn el-Hudejrin dhe Saad ibn Meadhin, që të dy ishin prijës të fisit Efs, se thirrsi në fe nga Meka ishte vendosur afër shtëpive të tyre. E ai që e kishte cytur ta bënte këtë ishte Esad ibn Zurareja. Esad ibn Meadhi i tha Usaid ibn el-Hudejrit: "Gjeti e liga, o Usaid, shko tek ai djalosh Mekas, i cili ka ardhur në shtëpinë tonë, që ti nxis njerëzit tanë të pavendosur ta pranojnë fen islame e ti përdhos zotrat tanë." Ndaloja atij atë dhe thuaj: "Pas sotit të mos shkel më në pragje të shtëpive tona." Pastaj vazhdoi duke thënë: "Sikur të mos ishte mysafiri të zakut tim, Esad ibn Zurares, dhe sikur të mos ishte në nënmbrojtjen e tij, unë do ta kryeja këtë punë." Usaidi mori armën e brezit dhe shkoi drejt kopshtit. Kur e pa duke ardhur, Esad ibn Zurareja i tha Musabit: "Mirë ti, o Musab, ky është prijës i fisit vet, si për nga mençuria, po ashtu edhe nga pasuria. Ky është Usaid ibn el-Hudejri. Nëse ky pranon fen islame, islamin e ti do të ndjekin shumë krijesa." A i me atë rast dëshmon Allahun dhe ajo është prova më e mirë që mund të ofroj. Usaid ibn el-Hudejri u ndal në mes të turmës. U drejtua nga Musabi dhe shoku i tij e tha: "Për çfarë pune keni ardhur në shtëpinë tona dhe provokoni njerëzit tanë të dobët? Largohuni nga ky vend nëse nuk doni të jeni të kërcënuar prej ndonjërit me vrasje." Musabi me fytyrën e tij të ndritshme, që i shkëlqente nga drita e besimit, u kthye nga Usaidi dhe i foli atij me një gjuhë të sinqertë dhe tërheqëse: "O kryepar, a ke ndonjë propozim më të mirë se ky?" "E çfarë mund të jetë?" ja ktheu ai. Ai tha: "Ulu me ne dhe dëgjona se ç'themi. Nëse të pëlqen ajo që themi, ti pranoje atë. E nëse nuk të pëlqen, largohemi nga ju dhe kurrë nuk do të vim më." "Mire ke," tha Usaidi, e vuri shtizën në tokë dhe ul. Musabi filloi t'i flasë atij për të vërtetën e fesë islame. Ja lexoi ca ajete kuranore dhe atij i ran në rrudhat e ballit dhe fytyra i shkëlqeu dhe tha: "Sa e bukur është kjo që thua ti. Sa bukur tingëllon kjo që po lexon. Çfarë bëni kur dëshironi të pranoni fen islame? Duhet të lahesh dhe të pastrosh rrobat e tua.
të dëshmosh se nuk ka Zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi është i dërguar i Allahut edhe ti falësh dy rekate. U përgjigj Musabi, ai vajti të një pus dhe u pastrua me ujin e tij. Dëshmoi se nuk ka Zot tjetër përveç Allahut dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij. Më në fund, fali dy rekate. A ditë radhëve të muslimanve, ju bashkua një kalorës nga kalorësit më të shquar arab dhe njëri nga udhëheqësit e fisit Evs. Në saj të qëndresës së tij të matur edhe fisnikërisë së tij të trashëguar, fisi i tij e quante mjeshtër shpate dhe pene. Krahas kalorësisë dhe aftësisë së tij për të gjuajtur me saktësi me shigjet, ai një herazi njohu leximin dhe shkrimin në një bashkësi shoqërore në të cilën ishin të rallë ata që dinin të lexonin dhe të shkruanin. Pranimi i fesë islame nga ai ishte shkas i pranimit të fesë islame nga ana e Sad ibn Muadhit, pasi pranuan fen islame që të dy u bën shkaktar që atë ta pranojnë grupe të shumta të fisit Evs. Pas këtyre ngjarjeve, Medina u bë vend migrimi për pejgamberin e Allahut, vetëmbrojtje, strehim dhe bazë shtetit të madh islam. Usaid ibn al-Hudairi e donte Kur'anin me pasion, që kur e dëgjoi nga Musab ibn Umeiri, atëherë kur edhe mbolli dashuri për të, siç lind dashuria për të dashurin. Ai e pranoi atë me ëndje, me atë burim të shijes në atë ditë përcëlluese, dhe që nga ajo ditë zuri të merret me të. Përveç kësaj, ai dalloi si luftëtar që lufton në rrugën e Allahut dhe muslimani përkushtuar në leximin dhe komentimin e librit të Allahut. Zërin e kishte të ëmbël, fjalët i shqiptonte në mënyrë të qartë dhe lexonte në mënyrë të shkëlqyeshme. Ai më shumë kënaqej kur lexonte Kur'anin kur binte nata, atëherë kur mbyllen sytë dhe shpirtrat ngrihen lart në qiell. Shokët e tij të ndershëm prisnin me padurim kur ai lexonte Kur'anin dhe hidhnin short se kush do të dëgjojë më parë leximin e tij. Sa fatlum do të ishte ai njeri që i jepej rasti të dëgjonte Kur'anin, duke e lexuar ky njeri me njomësi edhe freski, mu ashtu, siç i zbriti i Muhamedit alayhis salam.